Velat se pojavile në protestot bidejqis e revoltirin. Edhe një gazetari sulmuar mbrëm në protestat e lëvizjes për Maqedoninë të Përbashkët. Kësaj radhe pësoi gazetari TV24, Hristian Banevski, i cili deklaroi se është sulmuar verbalisht e pastaj edhe fizikisht. Për sulmet e shpeshtuara ndaj gazetarëve shprehen shqetësimin edhe rjeti rajonal për promovimin e lirisë së medjave dhe sigurisë së gazetarëve. Shoqata gazetarësh nga Kroacia, Bosnia-Hercegovina, Serbia, Mali, Kosova dhe Maqedonia shprehen solidaritet të plotë në mbështetje për gazetarët dhe punonjësit e medjave në Maqedoni, të cilët, sipas tyre, përballen me presione të vazhdueshme, por edhe me sulme fizike dhe kërcënime me vdekje. Ata kërkojnë që institucionet e vendit të marrin masa dhe të dalin në mbrojtje gazetarëve. Anëtarët e këtij rjeti rajonal, i cili angazhohet për lirinë e fjalës dhe për sigurinë fizike të gazetarëve, kërkojnë nga institucionet e Maqedonisë menjëherë të pengojnë çdo lloj të dhunës kundër gazetarëve dhe në mënyrë efikase të hetojnë të gjitha sulmet e deritanishme, respektivisht të zbulojnë dhe dënojnë aktorët e sulmeve. Nga shoqata e gazetarëve të Maqedonisë theksuan se veçanërisht i shqetëson fakti që në sulmet e koordinuara janë të përfshirë, siç theksojnë edhe persona që janë bartës të funksioneve publike dhe përfaqësues të institucioneve shtetërore. Sipas kryetarit të kësaj shoqate, Nasser Selmani, edhe pasi Gjykata Evropiane për të Drejtat e Njeriut në Strasburg konstatoi shkelje të lirisë së fjalës, institucionet e Maqedonisë ende nuk kanë dënuar asnjë sulmues të gazetarëve. Zhalno e shto nasilstvo është për të ardhur keq që dhuna nda gazetarëve është koordinuar nga qendra politike të ndikimit. Ato sulme shpeshtohen atëherë kur në Maqedoni eskalon kriza politike. Pas një dyshim dhuna ndaj gazetarëve lidhen me përballjet e nxehta politike që po ndodhin në Maqedoni. Kryetari i Shoqatës së Gazetarëve të Kosovës, Shkëlqin Hisenaj, theksoi se kur është fjala për sigurinë e gazetarëve, i gjithë rajoni gjendet në situatë të ngjashme, por ajo që dallon Maqedoninë janë sulmet orkestruara ndaj gazetarëve. A i thekson se një pjesë të fajt e bartin edhe institucionet për shkak të neglijencës atyre ndaj këtyre sulmeve. Rajoni përgjithsisht është duke pësuar një krizë për shkak se numri madh i gazetarëve po sulmojnë Kosovë, po ashtu një të gjendje është në Maqedoni. Me gjitha të ne e tim se situata në Maqedoni është jashtëzakonisht keq për shkak se ka sulme paka shumë të orkestruar ndaj gazetarëve dhe kemi parë dhe sulme fizike që kanë të kaluar për masat. Si pas të dhënave të shoqatës e gazetarëve të Maqedonisë, në 4 vitit e fundit në Maqedoni janë regjistruar 24 sulme ndaj gazetarëve, 19 prej të cilave kanë ndodhur gjatë vitit të kaluar. Në 30 ditët e fundit janë paraqitur 6 sulme ndaj gazetarëve, ndërsa 2 prej tyre përfunduan në emergjencë.